Sa po kemi konfirmimin që jemi live, kam përshtypjen, kështu që po juroj të gjithëve mirëseardhjen në tryezën e radhës ende virtuale të shotës. Aktivistët në fakt si në Shqipëri ashtu edhe në Kosovë sot kanë pasur një ditë të gjatë organizimesh në lidhje me simbolikën e 8 Marsit, sidomos në një krizë pandemie si të një viti si ky që po lëm pas e po vijojmë në fakt dita ditës që ta përballojmë. Siç dhe e treguam këtë 8 Mars dhe çdo ditë organizohemi kolektivisht kundër strukturave shtypse patriarkale, ngremzërin për barazi gjinore dhe drejtësi sociale për të gjitha gratë, dhe së bashku me to për gratë punëtore, gratë rome, gratë LGBTIQ, të mbijetuara e dhunës seksuale, gratë që për shkak të pamundësisë ekonomike janë të detyruara të bashkëtojnë me dhunuesit e tyre, gratë që përballen çdo ditë me seksizëm në vendin e punës dhe në familje, me dhe për të gjitha gratë për të cilat kuotat gjinore dhe barazia formale nuk kualifikojnë rëndesën. Dhe në një përpjekje për të lexuar nga lentet feministe ose gjysmëlukët feministë që e quajmë tek shota pandeminë dhe mënyra se si ajo ka ndikuar në jetën tonë, le të çelim diskutimin e sotëm me të ftuarët e kësaj tryeze, të cilave ju uroj posaçërisht mirëseardhjen dhe i falenderoj për ftesën, ndonse e di që kjo ka qenë një ditë e gjatë organizimesh e manifestimesh për secilën prej tyre, pa llogaritur pjesën tjetër të ngarkesës ditore. Është me ne sot Alicia Strong, Liridona Siarina, Shqipe Gjocaj dhe Jenny Karaj. Pyetjen ose premisën fillestare orientuese të këtij diskutimi do të dëshiroja ta ndaja me Shqipe Gjocajn. Shqipja është aktiviste feministe, njohse e çështjeve gjinore dhe gazetare e pavarur. Punën e saj ajo e zhvillon në organizata jo qeveritare dhe media përmes ulumtimit, hartimit të politikave gjinore dhe shkrimit rreth çështjeve gjinore dhe të drejtave të njerëzit, dhe gjithashtu Shqipja është kontribuese e rregullt në media të ndryshme të shkruara në Kosovë. Siç dhe ishte kur e fjala e manifestimit të sotëm në Tiranë, Shqipe, gratë janë konsideruar peshngritset e vërteta të kësaj pandemie. Ato kanë qënë dhe vijojnë të jenë në linjën e parë të zinxhirit dhe prodhimit shoqëror. Do të doja një pikpamje tuajën përse ndodhë kjo dhe çfarë si pas teje u desh dhe të vinte në pa kjo lloj pandemie për ta vënë tekstin atë që feministet e kanë kërkuar rreth 30-40 vite më parë, teksa historia i ka quajtur historike dhe të çmendura. Faleminderit. Faleminderit Lire. Atë nuk mendoj që ka diçka ashtu të veçantë ose specifike që më i mendoj këtu përveç asaj që na ndajmë në atë tjetrën. Dhe me thonë janë qëto norma të dëmshme shoqërore që për i përtrien vazhdimisht, për shkak se s'po sfidohen sa duhet. Dhe me thonë patriarkati për i gjenerohet një mirë ose tjetërën për i dekadës në dekadë, pavarësisht progreseve simbolike që bëhundemi po. Në Kosovë, në fakt, pandemijave që shtohen deri tash, po mu po në bjëmë bëtë me ri përsëri që i ka shpërfaq sfidat të përdiqme me cilat gratë miren, me cilat gratë përballen. Ajo që ka është tranë sy, është sigurisht dhuna në familje, dhuna ndaj grave, ma konkretisht si viktimat ma të shpeshtat kësaj forme dhunës, po kështë atë dhuna në bazë gjinore në përgjësi, për shkak se në Kosovë nuk është që flitet shumë, ose nuk flitet sa duhet për dhunën në bazë gjinore, kritë fokusi është e dhuna në familje, ndërshëta sigurisht përshka këti kontekstit tradicional që automatikisht kur fletë për grunë, është tjala për rolin e saj si nanë, ose si gru, ose si mjën bajtëse e shpisë dhe kultivuese e vlerave familjare. Është sigurisht çështjet e punësimit, shumica e njerëzve, do të thonë jo vetëm gratë, por gratë janë ato që kryesisht i kanë hyrë vendet e punës, e ato që i kanë hyrë vendet e punës janë kryesisht gratë që më shumë ti kanë nevojë për punë, pra gratë punëtore, gratë që punojnë si dado, mësuesit në përqefe, gratë që mbajnë shkollë në për ndërtesa, bllokë ndërtesave etj. Etj. Do të thonë persona që më shumë ti kanë nevojë me punu, ato kanë gjendë ndoshta persona që mas shumë të jenë prej pandemis. E saj përket grave në përgjësi, është sigurisht të bare shumë fesh që e kanë, do me thonë, në familje, në shpe, po edhe për ato që punojnë punë, përshkak se edhe numri grave që punojnë është jashtëzakonisht shumë i vogël. Dhuna në familje,
për herë të parë kisha thonë fillim vitet e shumë të parë, do të thonë atëherë kur veç do të thonë u përballëm me pandemi, për herë të parë kisha thonë që erdhën në qendër të vëmendjes ndoshta për shkak se ministri asaj kohe Albulina Agjeu në mënyrë mbritime e bo temë ndër temat më kryesore, do të thonë për shkak ajo folin cilësinë e ministrës drejtësisë. Dhe për herë të parë ke shumë interesante dhe shumë shprehëdhënëse me e pa, do të thonë në familje që u politizu. Do të thonë u flet ke prej një konteksti politik për shkak se ministra e drejtësisë ja dha vëmendjen edhe hapësirën e duhur. Ajo ndër tjera është, do të thonë, adresoi sfidat e nënave vetëshyse që rall herë e bojnë, do të thonë gratë në politikë, po edhe burrat në përgjithësi. Edhe ke interesant me e pas se sa e fuqishme mundet me qenë, të me thonë, roli i një gruje në politikë, si do mos roli i një gruje që e ka një pozitë ashtranësishme, si kurse Ministri e Drejtësisë. Po sigurisht se krizat politike, dhe me thonë, veç e ndryshun këtë loj dinamike, edhe, dhe me thonë, një farë që ka ndodhi në Kosovë, ke definitive shumë shtirë me përbalu, dhe se na nuk po merëm shumë me këtë aspektin se si e kemë përbalu si do mos mujtë e parë të pandemisë për shkak të krizës politike në vend. Po definitive është shumë me rëndësime përmend në atë aspektin e llogaridhënies politike, për shkak se partitë politike në përgjithësi kanë tregu shumë pak ndjeshmëri, kanë tregu shumë pak konsiderat për krizën shëndetësore dhe edhe ekonomike që ndodhi në vend. Kryesisht, domethënë t'u marr me planet e veta me fushata zgjedhore ku nuk u respektuan as masat ma tipike, domethënë drejt mbrojtjes ndaj pandemisë. Domethënë kjo ka qenë viti nëpër cilin kemi kalu, nuk është nuk ju ka dhënë vëmendje pikërisht këtyre sfidave që gratë kanë përjetuar në Kosovë gjatë këtij viti, vitit kaluar edhe tash sigurisht. Po sigurisht që ky diskutim prapse prapo mbet në atë sensin social, domethënë çështjet grave, diçka që nuk diskutohet në kontekstin politik. Këto po e vrejnë vazhdimisht, për ato edhe protesta e sotme po vazhdon me të njëjtat slogane, shumë bazike që thjesht i thirr për drejtën për jetë, për drejtën për punësim, për drejtën mos mund diskriminojnë programet punësimit, më ardhë shprehje, me jetu pa dhunë, pa ngasim seksual, më thonë krejt këto elementet ma bazike cilat na tashveq ishtë asht me ec pak ma përpara në këtë aspekt, po prapse prapo përfundojmë, dhe më thonë që të vetë të iri përsërit njëtjat mesajë përshka se shumë pak po ec përpara. Tash me zhvillimet e fundit, me thonë pas zgjedhjeve, sigurisht që është po një progres në atë aspektin e përfaqësimit politik të grave në parlament, me thonë është i kalu kvota, edhe pse kvota këtu po në fakt një mënyrë po ende po prezantohet si një mjet i dëmshëm, ose thjesht fakt jo mjet i dëmshëm, po ende po arsyetohet me ato që gratja dalin edhe pa kvotë. Në fakt ne këtë diskutim nuk kem nevojë me bu për shkak se shumica e grave edhe brenda partive politike i kanë të njëjta sfida që gratë në përgjithësi i kanë. Domethënë ato diskriminohen prej strukturave të partisë, nuk përfaqësohen sa duhet në parti, nuk promovohen sa duhet gjatë fushatave zgjedhore, diskriminohen, ka edhe ngacim seksual brenda partive politike, po që nuk flitet, po që sigurisht e kanë brejt të aktivistët edhe gra tjera profesioniste që e i kanë adresu çështjet e tilla që gratë i përjetojnë, dhe me thonë, brenda partive politike. Pra shumë tema mbetën tabu, po prapë se prapë është po, dhe me thonë, është një progres mundë me vjersu si tilë, po që mbetet me po, dhe me thonë, se si kanë me rrjedhë, që farloj dinamika të reja kanë mu kriju në kuvendeve, ka një farë mjëre, ka dhe premtime, sigurisht, prej tëne, si në politikani, po ka një farë mjëre, ka shpresë që ka me ndru diçka për të mirë, të sigurisht që na për shoqinë civile duhet me qëndru aty që me i mbajt për gjatëshme. Faleminderit Shqipe për një farë përshkrimi të dhunës shumë dimensionale dhe posaçërisht ndaljen në kritikën ndaj barazisë formale. Mbi të gjitha kur po flasim për Kosovën që në fakt vitin e fundit të zgjedhjeve na dha një mesazh që lidhet posaçërisht me punën që është bërë gjatë gjithsej kohe nga nismat civile dhe aktivistët në lidhje me përfshirjen e grave, jo vetëm në procesin zgjedhor, por edhe si votuese dhe të vetëdijshme për potencialin e tyre ndryshues me karakter social aty.
Dhe këtu do të preferoja që të ndërlidhesha në një pyetje tjetër të posaçme në lidhje me efektet që kjo pandemi shkaktoi pikërisht në gratë e varfra, dhe do doja të ftoja Liridonën në diskutim se cilat kanë qenë disa nga pasojat e izolimit veçanërisht për gratë dhe në mënyrë të veçantë sikundër e përmenda gratë të cilat bëjnë pjesë në fund të piramidës shoqërore, pra gratë e varfra. Kushtimi i peshës së punës së papaguar, dhuna, vrasjet me bazë gjinore, mungesa e aksesit në shërbime shëndetësore të tjera me radhë bien posaçërisht mbi shpatullat dhe ngelen mbarë tyre. Një përshkrim, një prezantim të shkurtër për Liridonën, ajo është aktiviste feministe e cila angazhohet në avancimin e barazisë gjinore dhe drejtësisë shoqërore në Kosovë, është pjesë e kolektivit për mendim dhe veprim feminist dhe aktualisht punon në Qendrën Kosovare për Studime Gjinore si menaxhere e projekteve. Liridona, faleminderit dhe je e lirë të nisësh ligjërimin. Faleminderit shumë Liri dhe faleminderit shumë që sot po na ofroni mundësinë që të të marrësin. Po them ta mbyllim ashtu çysh edhe e kemi nisë. Një kundërshtim, qoftë në rrugë, qoftë me këto diskutime të këtij sistemi që po e shohim që po na vret, disa po i vret ngadalje dhe disa po i vret kështu në mënyrë shumë më të shpejtë. Edhe është pikërisht ndoshta prej këtu, prej këtij sistemi patriarkal, që duhet me fillu edhe kritika kur flasim për ndoshta pandeminë, është pashmangshmërisht si aktiviste feministe e shohim ndryshe problemin prej asaj se çysh po tenton me prezantu zakonisht. Edhe që e shohim prej çarçeve të ndryshme që pandemia, po ndaj e kemi cek disa herë, ka tendencë më pas si krye fjale ose a i shkaktari kryesori a pa barazive, si po temi që kushtimisht i ka kryu. A në e dim fare mirë, përshka që e kemi diskutu shumë herë që kritika jonë feministe, kur e shqirtojmë ato asë si pandemia ka ndiku të ne dhe të disa grupe të ndjeshme shësnore, është pikërisht përshka që sistemi në të cilin a jeton është i dizajnu masisoj që me i mbrojt vetëm ata të fort, të pasurit, edhe ata që kanë pushtet real, edhe me i shtyp kategorit ma të dopta të shësnisë. E kemi pa fare mirë që prej mbylljes ose prej shpalljes së pandemisë, me njëherë janë vunë në pa ato pabarazitë që vese kanë ekzistu. E kemi pa u përmendë më herët që dhuna në familje ka qenë një prej çështjeve që është trajtu më së shumti, edhe që po themi në një mënyrë të imponuar ka hyrë në diskursin publik, pasi që nuk ka ardhë në formë kështu vullnetare për institucionet janë detyru me u marrë me këtë çështje për shkak të presionit të aktivistëve feministe, edhe në një farë forme kemi dalë në një farë mase me këthy vëmendjen ka ky fenomen, edhe pse nuk është që ka qenë nuk kështu shumë me sukseshme, pasi që qasja institucioneve ndaj trajtimit të dhunës edhe në këtë kushte ka qenë shumë e dobet, duke qenë që jemi balafaqur me krizat shumë peshta. Si do qoftë, mendoj dhuna me baza gjinore e kur flasim për këtë dhuna fizike që vese e kemi trajtu disa herë, ka qenë, mendoj mund të themi që është njëna prej formave më të dukshme dhe atë ku eskalon dhuna. Mi zithatë problemin për neve si aktiviste feministe ka qenë me eksyrë se qka po e shkakton në rrajt, cilat janë ato nështë format e tjera të dhunës që shumë pak na flasim për to ose që shteti dhe kjo superstruktura të cilën e kemi, na lejon me folë për to. Na e shojmë që kritika ndaj nështa dhunës në familje ose dhunës me bazë gjinore, të në tonë me u pasë gjithka që është këshu që ndodhë ose si një fenomen që do duhi me u trajtu vesi tilë, perse, ose si shkutëm prej problemeve të tjera shësnore dhe ekonomike, gjatë që neve na e cungën edhe nështa këtë mënyrën se si na mujmë me umarë me dhunën në familje ose edhe dhunën me bazë gjinore. Ne e kemi pa që prej shpalljes së pandemisë, një sen që ka dalë kështu dukshëm në pa, është ajo se si gratë janë të pozicionume në familje, edhe në ekonomi, edhe në politikë. E kemi pa që në familje që me izolimin, me
krimin mase po themi të familjeve në shtëpi, gruave se ju ka rëndu ajo barra që vese e kam pas. Nuk po themi që gruat dhe ju kanë ndryshu drastikisht jeta, pasi që është një pakis e gruave, po themi më shumë të privilegjuara që punojnë, dhe një shumicë zatën është në kushte ose po themi në ambjente të shtëpisë, po e kemi pa që barra dhe presioni ndaj tyre është rrit. Duke e bërë kështu që edhe me urrit ndoshta varësia edhe dhuna, qofta jo ekonomike, psikologjike edhe fizike ndaj tyre. Shteti edhe kësaj rrave ka dështu me u marë seriosisht edhe me tregu që i trajton gratë ose tenton me i trajtu gratë, po themi parafërsisht barabartë me burrat. E kemi pa që qasja e shtetit ndaj shërbimeve ose ndaj çështjeve që janë të ndjeshme në aspektin gjinor, ka mungu komplet. Kemi pa që shteti është marrë në mënyrë aktive me dhunën me bazë gjinore, edhe në këtë fush ka dështu, pasi që nuk është marrë seriosisht. Është marrë, përndaj ka dështu, me e trajtu problemin e grave që janë në sektorin informal, që është një problemet të cilin lëngën ekonomia e Kosovës, duke qenë që kjo fush është komplet jashtë kontrollit të shtetit, edhe na e dim fare mirë që një pjesë e grave që janë vese të punësuara, janë të pozicionume në këtë bëdhemi në këtë sektor, gjë që e bën një shqetësim serioz për neve, duke qenë që shumë gra e kanë humbur vendin e punës gjatë kësaj periudhe, shumë gra kanë më dukshëm më të varfër asa që kanë qenë ndoshta para periudhës së Covidit, edhe shumë gra kanë më pa kujdesin shëndetësor që ka qenë mjaft i rëndësishëm edhe që asnjëherë nuk është diskutuar prej asnjë instance shtetënore. Ne kemi vrejt gjatë punës tonë që si aktiviste, që si organizata që mirëmi me këtë çështje që institucionet në asnjë prej masave që janë ndërmarrë gjatë pandemisë nuk kanë parapo masa lehtësuese që tentojnë me i akomodu këto nevoja edhe kërkesa që i kanë ngrat, qoftë po themi tu për shëndetin riprodhues, me të cilën na jemi marrë dukshëm shumë, po që nuk kemi arritur me pas një sukses për të themi nëse flasim në termat asaj se çka se si është përgjigjë qeveria ose si janë përgjigjë institucionet. Kjo gjithsesi që ka implikimet e veta dhe jo vetëm implikimet, po dhe të regon dukshëm për mënyrën se si shteti na trajton neve si gra, edhe nuk po flasë të vetëm si gra, si kategori kështu e unifikume, pasi që edhe brenda grave në kemi pa që duhet me qenë një qasje pak ma, po themi, e kontekstualizume edhe më specifike. Na e dim fare mirë që edhe brenda kategorisë të grave, kemi gra që janë të privilegjuara dhe kemi gra që janë dukshëm të varfra, kemi gra punëtore dhe kemi gra që janë punëtore, po që krymë punë shpet, më kanë që nuk hinë fare në këtë regun formal të punës, edhe që e kanë vujtë mas shumë të pandemin. Edhe e gjithë kjo situatë, e cila nuk është që, po themi, është ledzu në mënyrën e drejtë nga qeveria, ka kalzu që në si shtetë nuk kemi mëri me e kryu, ose nuk në është leju, me e kryu një qeverisje, po themi, minimalisht feministe. Kjo pasi që kanë mungu, po themi, në pjesën ndërmuese, gratë në procesin e vendimarjes, kemi pas gratë që kanë qenë në pozita ministrore, po që nuk mjafton pasi që procesi i vendimarjes në këto fushat kyqe të zhvillimit të jetës publike dhe private, kanë qenë kryesisht kompetencë e burrave. Edhe kjo ka tregu që edhe politikat që janë gjerë gjatë saj periudhe kanë qenë tërsisht, nëse mund të themi, të verbra ndaj specifikave gjinore, racore, ekonomike, që është një ajon vese i ka. Edhe si pasoj e këti, po themi, neutraliteti të qeveris, ne sot balavacohemi me një situatë ku mund të them që kemi regres në pozitën reale që gratë kanë në shoqëri dhe në familje. Duke qenë që gratë tashmë janë edhe më të ndjeshme, edhe më të varura ndaj burrave, duke pas parashysh faktin që ekonomia jonë është dëmtuar shumë, edhe ajo zatë nuk është që ka absorbuar shumë fuqi punëtore, po në këto kushte ku është dashme zgjedh se kush mundet me punu ose cilë punëtor do të me i zgjedh, gjithsesi që kompanit private ose pundancit i kanë zgjedh ato kategori të cilat janë ma, po themi,
munden me qenë më afagjate. Edhe tu, kur them më afagjate, po i referohem asaj që gratë duke qenë që kanë ndoshta dhe duhej me pas të drejtën për me u riprodhu nëse ato duan, ose me mbetë shtatzan, i bën ato duke shumë ma letë të zëvendësueshme në tregun e punës, si të mos në këtë kushte. E kjo është shumë shqetësuese, pasi që nuk është që kemi pa naj ndërmarje, po themi, ose naj reagim serios të asnjënës për i qeverive që kemi pas gjatë kësaj periude. E kjo të regon në i nga të rëgën qarta zi që shteti nuk është këtu për me në mbrojt të drejta tona dhe për me përfaqësu të drejta tona, po është këtu për me mbrojt drejta të një pakice e cila është në vendimarje. E gjithësësi, kjo pakice është, nëse të vëqë të shojmë, janë kryesisht burrat, që janë ata që edhe në fund të ditës i marin vendimet po dhe përfitojnë nga këto vendime. Nëse në instancë të fundit më ndëmi me bo një kritik, atëherë për neve mbetet shqetsus fakti që kjo shteti ose struktura të cilin e ka gjetë pandemia është aje pjesa me të cilin na ende nuk po mirëmi. Dhe me thonë, na sot ende po mirëmi ato se si pandemia ka shkaktu ato ose këto, po nuk po mirëmi si shës një seriosisht me ato se çka ka gjetë pandemia dhe pse është pikërisht një situatë e tillë krize që po tregon, që po na tregon qartë azi që ky sistem i cili është po themi është themeluar dhe është kriju, nuk është ai sistemi i cili mundet neve me na mbrojt në asnjë situatë tjetër që mundet me u përsërit. Ekzistoi, po mendoj kjo situatë po na fton edhe këto e kemi ngritë edhe na si shqetësim edhe sot, edhe me organizimin që e kemi bo tash e një ko, që ne duhet me u marë seriosisht, jo me pandemin, jo me ato asësi mënoj me situatën në të cilin gjendemi, edhe pse nuk do të që duhet me injëru, po me këtë sistem i cili po na shtyp edhe po na dhunan në baza vitore edhe që është fajtori kryesor pse na gjendemi në një situatë të tjilë. Po të kishte pas një qasje pak ma pëthejme ma të drejt prej qeveris, mendoj që të gjitha kategorit dhe ta këshin pas ma të letë për balimin ose balafashimin me këtë pandemi. Për momentin, për mendoj aktualisht, është problem për ne me po asësi specifikisht ose në mënyrë statistikore pandemia kanë diku në grupe të veçanta, po gjithësësi ne dim prej punës me aktiviste dhe me grupe që punojnë me grupet e tjera me të cilat ndoshta na nuk mund me imbulu, që jemi në një pozitë të shumë më të keqe se sa që kemi qenë, nëse mund të themi, para pandemisë, dhe kjo është për shkak që shteti ka dështu me u marrë me këto grupe, edhe zatë nuk është që ka pas interes me u marrë me këto grupe. Faleminderit Lirdona për shtrimin e gjerë. Teksa flisje në fakt më vinin në mendje pyetjes që na i bënin sot në manifestimin në Tiranë. A jeni të kënaqur ju me përfaqësimin e grave në kuvend, është vënë re një tentativë për të shtuar pjesëmarrjen e grave tjera me radhë, për ta lidhur sërish me pikën që parashtroi Shqipja pak më herët. Në fakt, teksa përpiqem të kujtoj vitet e fundit që ka pasur më shumë gra të cilat kanë qenë ministre, e kam tejet të vështirë të kujtoj një çast, një grua e cila ka përdorur foltoren e kuvendit për të shtruar një problematik të qëndësishme që i prek gratë në Shqipëri. Dhe mbi të gjitha ajo që ka vënë në pa kjo lloj pandemie është diskrepanca e jashtëzakonshme në lidhje me mos prioritizimin e shëndetit të grave dhe posaçërisht shëndetit riprodhues në këtë kohë pandemie. Dhe vonë, në fakt, për shkak edhe të rasteve personale, kam pyetur veten se si ka mundësi që në këtë fazë të shkencës që jemi, pasi kemi në treg disa vaksinat të ndryshme, ende nuk ka një vaksin të posaçme e cila të aplikohet të gratë shtatëzëna.
ose një vaksin e cila të aplikohet pasi grat lindin, sepse nga periudha e shtatzanis deri në periudhën e dhënies me gjy, kjo vaksin është e pa aplikueshme. Dhe ti shikon që të ngjeres gjithë vetëm të gjuash murit me kokë teksa e bën si konstatim këtë, sepse ka jashtëzakonisht shumë pak vëmendje në lidhje me shëndetin riprodhues të grave, kur marrin parasysh që në fund të ditës pjesë e punës e papaguar është edhe ajo e riprodhimit, dhe të paktën gjëja që duhet bëjnë mirë në këtë rast është të kujdesem për këtë. Megjithatë, me shumë të drejtë, sikundër u përmend, është se përveç se barazia formale po e vë theksin në shumë pak gjëra dhe thjesht po na hedh hi syve në lidhje me barazinë përmbajtësore, është se pak flitet për shtresa në të vërtet në nevojë se si po e përballojnë pandemin dhe posaçërisht komunitetet e marginalizuar edhe komunitetin LGBT. Dhe në ftesë të vazhdimit të bisedës me Shqipen edhe Liridonën, do të thërrisja Jenny Karaj, ajo është aktiviste e zëshme e komunitetit LGBTIQ në Shqipëri dhe themeluese e Aleancës kundër diskriminimit, të cilën do të aftoja të parashtronte disa nga problematikat më kyçe edhe më emergjente me të cilat është përballur komuniteti LGBTIQ përgjatë kësaj periudhe dhe që vazhdon të rëndoj akoma mbi ta, të duket pak, të flitet pak për të, dhe çfarë do të donte të cilte në vëmendje për gjërat që mund të rregullohen në këtë pikë që jemi. Faleminderit Xheni. Liri, faleminderit për ftesën. Falenderoj dhe Liridonën dhe Shqipën sepse përmendën problematika që faktikisht dhe në Shqipëri janë shumë realiste dhe janë problematika që ne i hasim në përditshmërinë tonë. U përmend disa herë që dhe brenda komuniteteve të ndryshme janë disa nën grupe që janë akoma dhe më të prekura se pjesa tjetër e komunitetit LGBT gjatë periudhës së pandemisë, dhe konkretisht të paktën në komunitetin LGBT do të përmendja vajzat dhe gratë transinore. Mund të përmend dhe të theksoj pak sidomos ato 2 muajt e parë, marsi, prilli, që ishin dhe muajt e mbylljes totale, të cilat na kapën dhe ne si organizatë të papërgatitur. Mendoj që gjithë si shoqëri do thoja të papërgatitur, dhe përpos frikërave personale që patën në lidhje me pandeminë dhe mungesës së informacionit, ishin dhe çështje praktike si gjetja përballë një realiteti kur shumë persona të gra dhe vajza transinore, të cilat si të vetmin burim për të jetuar kanë fatkeqësisht punën e seksit, e humbën dhe këtë burim të ardhurash sepse për shkak të orareve nuk mund të punonin më. Për shkak të mungesës të ardhurave humbën dhe strehimin, ishte i vetmi burim që i siguronte dhe mundësinë për të ushqyer, dhe mbaj mend si sot ato 2 javët e para të pandemisë ku her pas here merrnim telefonata të vazhdueshme prej vajzave që thonin jemi në situatë shumë të vështirë sepse pronarët po na nxjerrin nga shtëpia dhe nuk dimë ç'të bëjmë, domethënë. Po përpos këti fakti që ne në atë periud u përpoqëm, sepse si që tha dhe Liridona, sistemi dhe njerë provoj që të dalisht të dështon në situatat të tjela, u përpoqëm që t'i qëndronim pran njëri tjetrit dhe të ktheshim si familje dytë për njëri tjetrin për përgjetur një zgjidhje në këto kushte, duke ndihmuar sa herë me ushqim ose në herë të tjera përmes strehimit. Një problematik tjetër që ishte shumë e rëndë, paktën ato 2 muajt e izolimit, ishte aksesi tek ilaçet për personat që jetojnë me HIV/AIDS, sidomos për personat që jetonin jashtë Tiranës, duke qenë se vetmja klinikë që ofron kurën për HIV/AIDS gjendet në Tiranë dhe ju e dini që në ato muaj ishte pamundur që të udhtoje.
drejt Tiranës dhe shumë persona e patën u detyruan që të ndërprenin terapinë e tyre, e cila për rastin e personave që jetojnë me HIV-AIDS është problematik shumë e rëndë, sepse ndërprerja e terapisë mund të ketë pasoja serioze, ose raste të tjera ku persona të komunitetit të vajzave lesbike dhe transinore patën probleme aksesin në metadon, ose raste të tjera ku vuanin nga smundje kronike patën problem të aksesonin jo vetëm shërbimet, po edhe të aksesonin ilaçet për mungesën e tyre në treg. Ne faktikisht për të krijuar një ide më të mirë rreth situatës, në shtator bëmi studim, dhe nga studimi gjithashtu vëmë re që grupi më i prekur dhe që rrezikohet më shumë edhe sot e kësaj dite nga Covidi janë grupimi i vajzave lesbike, biseksuale dhe transgjinore. Kjo edhe për faktin që punësimi për vajzat e komunitetit LGBT është problematik dhe në kushte normale, e jo më në kushtet e pandemisë. Si që tha dhe Liridona, dhe në momentin ku punojnë si të vendosin të mbajnë në punë dikë ose të punësojnë dikë gjatë saj periude, sigurisht ne nuk jemi ndër komunitetet më të preferueshme, sidomos personat e komunitetit që janë më dukshëm të identifikushëm si antar të komunitetit tonë. Nga studimi rezultoi që 1 në 4 persona LGBT hasin vështirësi në plotësimin e nevojave basi që është ushqimi, strehimi dhe blerja e medikamenteve. Gjithashtu vëmë re që 1/2 e personave kanë humbur punën gjatë këtyre muajve, dhe 1 në 4 persona gjithashtu për shkak të problemet me strehimin janë detyruar të kthehen pranë familjeve dhe për fat të keq ne dimë që të paktën për realitetin shqiptar një pjesë e madhe e familjeve nuk janë shumë përkras për fëmijët e tyre. Dhe kthimi në familje në shumë raste u shoqërua me dhunë psikologjike dhe në raste të tjera edhe me dhunë fizike, me atë frikën e madhe që prindrit, për personat që prindrit nuk ja dinin, me frikën që do ta merrnin vesh dhe do zbulojë orientimin e tyre seksual në momentin që do jetonin me prindrit. Dhe një tjetër problem i madh ka qenë dhe fakti që kur jetonin në familje kishin shumë të vështirë që të flisnin në telefon ose të komunikonin me miqtë e tyre, dhe të paktën ne nga përvoja jonë si komunitet e dim që në shumë raste miq të kthehen në familje të dytë dhe shumë vështirësi kemi kaluar pikërisht fal solidaritetit edhe mbështetjes që i kemi dhënë njëri tjetrit ndonjëherë më shumë se sa nga mbështetja që na kanë dhënë vet familjet. Këto janë disa nga pikat faktikisht. Një çështje tjetër dhe një sfidë tjetër që u identifikua edhe nga studimi ishte fakti që shumë personat komunitetit LGBT patën probleme me ankthin, me depresionin. Një pjesë e personave që ishin përgjigjur kryetësorit thonin që kanë pasur edhe ide vetvrasje gjatë këtyre muajve të pandemisë, dhe me thënë vemre një përkesim të gjëndjes së shëndetit mendor. Dhe faktikisht në komunitetin LGBT problemet e shëndetit mendor janë shumë aktuale edhe para pandemisë. Pandemia thjesht i theksoi pak më shumë këto problematika. Një problem tjetër që vëmë re sidomos tek personat e komunitetit transinor ishte vështirësia për të dalë në rrugë gjatë kësaj periudhe ashtu si që ata identifikohen, dhe me thënë të veshura si gra. Madje kam dhe një dëshmi që morëm në një nga focus grupet ku një vajzë e komunitetit transinor tha që dola për të bler buk, ishte para se të plotësoj orari i kufizimit,
Dhe polici i kishte thënë ku po shkon ti që e veshur kështu. Në momentin që i kishte thënë po shkoj të të ble bukë, nuk e kishte besuar dhe kishte shoqëruar me patrullën e policisë deri tek dera e dyqanit të bukës, domethënë nga çmime të tjera me fjalë, problemet shumëta që dhune dhe nga cmimesh që për fat të keq vinë jo vetëm nga njerëzit e tjerë, nga shoqëria, por edhe nga përfaqësues institucione si policia. Probleme me dhunën në familje, të paktën për komunitetin tonë, që ndron faktin që shumë persona nuk i raportojnë këto raste. Ndonjëherë e njëjta gjë ndodh dhe me gratë në përgjithësi. Dhe kjo vjen për shkak të faktit që një kanë frikë të dalin hapur në te këto institucione dhe frika tjetër është që nuk duan të krijojnë probleme familjes, edhe pse në shumë raste është vetë familja që ushtron dhunën. Ky është një problem që jemi përpjekur ta adresojmë vazhdimisht, por ja është një problem që do kërkoj shumë kohë që të zgjidhet, ashtu si çka po kërkon shumë kohë dhe në aspektin e dhunës ndaj në përgjithësi ndaj grave. Unë po e lë këtu sepse pak a shumë i preka të gjithë pikat, po nëse ka ndonjë pyetje mund ta vazhdojmë edhe në formën e pyetjeve dhe të përgjigjeve. Jeni, faleminderit për parashtrimin e problematikave kryesore të një komuniteti ende të pazëshëm aq sa duhet në Shqipëri dhe të përfshirë në politikat sociale dhe të mbrojtjes aq të nevojshme në vendin tonë, dhe faleminderit për punën gjithashtu që po bëni dhe mund ta faktojmë. Po ja kaloj më një herë fjalën Gresës, e cila do të bëj moderimin e panelit të dytë, që në fakt është pjesës të cilit është Alisa, që për lehtësi komunikimi do të përdor gjuhën angleze dhe më pas mund të zhvillojmë diskutimin të gjitha së bashku. Gresa, të lutem, faleminderit. Faleminderit, Liri, dhe faleminderit Shipe, Liridona dhe Jenny për të gjitha reflektimet, analizat dhe kritikën që keni sjell deri më tani. Të doja që ta vazhdonim këtë pjesë të dytë të diskutimit, duke i dhënë fjalën Alicia Strong. Do bëj një prezantim të shkurtër të Alicias paraprakisht. Alicia ndjek studimet master për studime ruse dhe evropiane në Universitetin Yale në Connecticut, SBA. Fusha e saj e studimit është përqendruar në çështjen e racës dhe fes në shoqëritë kontemporane shqiptare. Alicia është në krye të The New Britain Racial Justice Coalition në Connecticut. Ajo është aktiviste për të drejtat racore në SBA dhe organizatore disa prej protestave Black Lives Matter në qytetin e saj. Alicia, welcome. We are happy that you are with us tonight. Is the connection okay? Oh, I can hear you. Yeah, I can hear you. Hi again. COVID-19 has affected all of us. But it has affected some of us more than others, because even between the underprivileged, there are those who are more privileged than others. And also between women, there are those strong divisions in terms of rights and privileges that are based on the color of our skin, our sexual identity, religion, ethnicity, etc. And especially how all of these layers are integrated in the social and economic backgrounds from which we all come from. Alisa, we would like to know, how were the lives of Black, Brown, and people of color affected in the United States by COVID-19? And specifically, how did this pandemic affect Black women and women of color? Thank you. Faleminderit shumë, Gresa, Shota, për këtë diskutim shumë të rëndësishme. Unë flasë në anglisht tani sepse shqipjemi është shumë keq, but again, thank you so much for inviting me to talk about these issues. So I think really what we're seeing during COVID-19 is we're seeing a lot of inequalities
that already existed before the pandemic being exaggerated. I don't know if you want to, are you going to translate or do you want me to just talk in English? No. Just continue, please. Just continue. Okay. So I would say like the main areas of society where women of color in particular, especially trans women of color are affected is in healthcare, housing, employment, and relationship with the government. So I guess I'll start with healthcare. So with healthcare, we see a lot of racial disparities among different communities in the United States. My mother is Puerto Rican or Latina, my father is Black or African-American. And in our communities, we're seeing that we are less likely to be to access testing for COVID. We're less likely to have access to the vaccine. We're less likely to be able to seek treatment. And this has to do with the racial disparities in healthcare that already existed before. So communities of color in the United States typically have a poor access to quality healthcare in comparison to white communities. So we're seeing that at the healthcare level. The second issue is housing. And I think this is probably similar, a similar reality for Roma, Ashkali, and Egyptian communities in Albania and in Kosovo. But in terms of housing, our communities tend to live together in closer knit housing, especially in urban areas. We often share housing with across generations, which is less common among the white community in the United States. And our housing is more close together, which means the transmission of the virus is a lot easier in these living conditions. And I think when it comes to housing, another important thing to note is something that the other panelists mentioned in the first panel, which is the realities of living in an abusive home and then being in a pandemic where you can't leave home. And we see that for, I think, the LGBTQ community as a whole in America, but in particular, lesbian, gay, transgender communities of color in particular, are forced to face these abuses at home at higher levels, and there are not as many places where they can escape this violence. So that's something that we also see in the United States. To move on, in terms of employment, again, we have major racial disparities in employment. Typically, communities of color since the pandemic have had higher rates of unemployment. But they also tend to be in what we call essential worker positions. So they tend to be on the front lines in hospitals, in grocery stores, in places where they'll have contact with a lot of people during the pandemic, again, making them more likely to contract the disease. And additionally, a lot of these jobs lack benefits, lack healthcare benefits, which in the US is essential because we don't have any type of state or universal healthcare really. A lot of these jobs lack sick days, so oftentimes employees feel as though they have to go into work even if they're sick. Again, another factor that's causing the virus to spread more quickly in these communities. And I think in particular, the situation of women of color in employment is also important to note. So in the United States, a lot of work that's done in the home, like people who hire maids, cleaners, cooks, people to take care of their children. Oftentimes the women who are working these jobs are Black or Latino or Asian or immigrant women who are working in these houses. And so these fields that have traditionally been occupied by women of color, again, are making them more likely to expose themselves to COVID and more likely to bring COVID to their families. And then the last issue that I wanted to address in terms of marginalized communities and particularly communities of color in the United States is this apprehension about the government, in particular apprehension about the government and public health.
So the United States has a history of problematic testing of medicines, of diseases, experimenting about diseases on people of color. There are infamous experiments where Black men, for example, were infected with syphilis so that they could study it. There are also experiences of Puerto Rican women being sterilized by the US government. And so because the government has used these different public health tools to target populations and use them as experiments, this has caused the community to be more apprehensive, more nervous about, for example, taking the vaccine. There's this distrust between the communities and the government, rightfully so because of the history. So basically another barrier that our communities have to overcome is being able to trust and believe that the vaccine is safe for them. So I think that's kind of the four main issues I wanted to touch on. Thank you, Alicia. I'd like to add that the same situation, the same problems are faced by the Roma and Egyptian community in Albania because they were one of the most, they are one of the most marginalized communities and social groups. And when the pandemic started last year, and when the lockdown started, the government actually pretended that these people didn't even exist. They were like relief packages for the rest of us, but somehow the government didn't manage to think on time for the Roma communities. And I remember there was also a protest that happened in Tirana last year and also in other cities in Albania from Roma women. And it was interesting the fact that the women were at the front line of the protest demanding from the government that they had help, that they could have that they could get help and that they could get food for themselves and their children, which again, it shows, you know, how also in this community, it was women, the ones who had to take care and also bury on their shoulders the consequences of the pandemic and also of a government that doesn't even acknowledge their existence. I'm gonna switch back to Albanian right now. Do vazhdoj të flas shqip nga këtë etutje sërish. Alicia foli për problemet që personat black, personat brown dhe njerëzit me ngjyrë në Amerikë janë përballur që kur pandemia ka nisur vitin e kaluar dhe deri më tani, probleme në lidhje me aksesin ndaj probleme me aksesin në shëndetësi, në medikamente, probleme në lidhje me çështjen e ndarjes së hapësirave në banesë, që është pak a shumë e ngjashme dhe me realitetin në Shqipëri ku disa familje jetojnë, bashkëjetojnë në të njëjtën qati, çka shpesh herë bëhet edhe problem për shpërndarjen e virusit në një sasi më masive e njerëzish ose më të gjerë njerëzish. Alicia foli gjithashtu edhe në lidhje me problemet që shpesh personat e komunitetit rom, egjiptian apo ashkali përballen në vende si Shqipëria dhe Kosova. Unë do doja të drejtoja një pyetje, ndoshta të gjithave ju tashmë. Deri tani kemi folur mbi Covidin dhe mbi mënyrat se si na ka afektuar qoftë brenda komuniteteve specifike tonave, qoftë në tërsi. Megjithatë, a mundet të flasim tashmë një vit pas përballjes dhe bashkëtesës me virusin për një shoqëri post-pandemike, për një shoqëri post-pandemike veçanërisht për realitetin e grave. A mendoni se do të kemi të bëjmë ndryshime përmbajtësore dhe çdo të thotë kjo për gratë, për gratë në rajonin ton, por edhe për te rajonit ton, për gratë e komuniteteve brown, black, ose gratë e komuniteteve me ngjyrë në vende si SBA-ja edhe për te Shteteve të Bashkuara të Amerikës kudo tjetër në Europë. Ju faleminderit. Ta filloj unë që të ndoshta mbaroj edhe më shpejt se të tjerat. Unë mund të thoja
mund them Gresia të paktën në vendin ton jemi shumë larg për të menduarit post pandemisë, domethënë. Të paktën me sa shoh unë për komunitetin LGBT, mund them që situata po përkeqësohet shumë herë më tepër nga çka qen vitin e shkuar. Dhe këtë e shoh dhe në kërkesat e personave të komunitetit për paketa ushqimore për shembull ose për të ndihmuar me bonus qeraje. Shoh që shumë prej tyre po vazhdojnë të humbasin punën sepse bizneset, sidomos bizneset e vogla në vende si tona ku shteti nuk ndërmerr asnjë reform për të ndihmuar në periudha të tilla, po mbyllen dhe të gjithë personat që punojnë në këto biznese po përfundojnë mes katër rrugëve. Kështu që them që e vetmja mënyrë, të paktën nga eksperjenca ime vetjake, duke parë që qeveritë tona kanë dështuar totalisht në menaxhimin e pandemisë, është solidariteti me njëri tjetrin, është si të gjejmë mënyrën që të ndihmojmë sa më shumë komunitetet për të cilat punojmë dhe për të cilat luftojmë. Dhe të paktën ajo çka po përpiqemi ne të bëjmë për momentin si organizat është të vazhdojmë të mbështesim me shërbime bazë siç janë ushqimi, strehimi, gjetja e medikamenteve dhe dhënia e medikamenteve falas. Nuk shoh ndonjë dritë shpresë në qeveritë tona, sidomos tani që ne dimë që jemi dhe në periudhë zgjedhje dhe pasi të mbarojnë zgjedhjet e dimë që duhet kohë që të stabilizohet cilado parti të fitojë këto zgjedhje, nuk është se ka shumë rëndësi, domethënë situata do jetë goxha e vështirë. Kështu që thirrja ime dhe gjatë kësaj bisede të sotshme është për solidaritet gjithmonë më shumë me njëra tjetrën, jo vetëm brenda komunitetit LGBT, po të gjithë organizatat, të gjithë lëvizjet. Në momente të tilla kritike duhet të solidarizohen me njëri tjetrin, sepse ne jemi jetim nga pjesa e shtetit të paktën. Jo vetëm që shteti nuk ofron ndihmë, por shteti në fakt është burimi kryesor i të gjitha problemeve, i të gjithë rënimit, i të gjitha, edhe veçanërisht tani gjatë periudhës pandemisë kemi parë, se si shteti është bërë gjithashtu shkak edhe për infektimet në masë, për vdekjet që kanë ndodhur dhe po vijojnë që të ndodhin. Kështu që vështirë se mund të flasim për një dritë në fund të tunelit për qeveritë tona, apo partit, apo shtetin në tërsi, një shtet që është inexistent në fakt. Dhe në fakt, COVID-19 tregoi se si gruaja u shndrua në institucion dhe gratë kudo e mbajtën shoqërin mbi supet e tyre, duke performuar role dhe duke ofruar ndoshta atë siguri që do duhet na ofronte shteti me politika sociale, dhe me politika dhe nisma vërtet progresiste. Do doja që fjallën të shpërndaja, nuk e di Liridona, Alicia, ose Shqipen, ose keni diçka për të thënë në lidhje me pyetjen, pyetja u drejtohej të gjithave, pa dyshim. Po, kërkoj falje para prakesh nëse më ndërprehet soni për shkak se rjetin e kompakto, dhe ka disa pjesë tjuja që më ndërprehet dhe nuk mujta mi unë ndjekë tërsisht, po sa i përket pyetjes, në fakt unë shoh një farë potenciali që pas pandemisë mundem ndoshta me punu një farë drejtimi ndoshta pak më të strukturum sa i përket realitetit grave dhe grup sfidat me cilat përballen grupe caktuar me të grave. Po është ndoshta nëse filloj me e zgjeru pak më shumë këtë rjetin feminist, për shkak se me hulumtimet mia që i bëj në për sektor të ndryshëm, mbjen me taku shumë gra ekspertë në fusha tyre, edhe që vazhdimisht e shoh që ka ekspertizë të mjaftueshme të grave, ndoshta edhe më shumë se të burrave, për shkak se janë gra, me to shumë alet me reflektuar çto realitetet e grave edhe me kërku ndoshta prej tyre ndonjë zgjidhje më konkrete që direkt i prej grave.
nëndështa me këtë vokabularin feminist ose me qasjen direkte feministe që është favoritja jam, ja po ka njërë për përshtypjen që po është pak përjashtuse për grot ekspertet fushave tjera. Përshkak se shumica në fakt nuk identifikohen me termin feministe, po punën që e bojnë teren është mjaft feministe. E mu po mdo këtë kjo një farë humbje, përshkak se ka mundësi definitivisht shumë të mdoja për me kriju një farë networki të grave profesioniste. Një shambull për shambull është shëndetësia, kur gjeni foli për sfidat e transgjinoreve dhe komunitetit LGBT-n përgjithsi, mu më kujtu me punën tem gjatë intervjisës që e kom pas me disa ekspertë në shëndetësi. Thjeshtë në sektorin shëndetësisës është gender blind, këtë aspekt. Në më thonë, ata punojnë me këto parime që për neve pacienti është pacient, pacienti është pacienti. Po ti kur fillon pak ma shumë me analizu, ti e vrenë që gratë thjeshtë diskriminohen njërat shumë thjeshtë api sistemit shëndetësor. Edhe nuk është fjalla vetëm për drejtat riproduse që i përmendi Liridona, po është në përgjisi. Norma shoqërore në fakt e përcaktojnë qysh një gru flet për një smundje që ajo e ka, ose mënyra se si e kërkan ndihmen, ose sa ka qasje për shambull me kërku ndihmen e duhur shëndetësore. E mos flasim për shambull për komunitetet ma të ndjeshme, për shambull komuniteti Roma Shkallie që pjanë kom mundësi që thjesht nuk kanë mundësi transporti, me pas qasje në një shërbim saktum spitalor për shambull, ose komuniteti LGBT për shambull është komplet i përjashtum për i politikave shëndetësore. Përveç po akteve, dhe më tonë që i kemi poher pasiren media ku komuniteti LGBT janë maltretu prej zyrtarve policor, njërë jo formale këta ma kanë thonë edhe ekspertet shëndetësore brand për kolekteve, dhe më tonë si domës për kolekt bura se njëra se si perceptoni dhe që shi trajtojnë pacientet të refrej ti komuniteti. Pe kom përshtypjen që duhet me fillu, ndërshta me esgjeru që edhe nocionin e sisterhood, që mësë me pritë ndërshta gratë me u deklaru këtë njërën hardcore feminist, po tjesht me eshtrydzu ekspertizën e tëne, një farë njërën ndërshta edhe mi eduku, mi indikmu me po perspektive në gjenor dhe sa është e aplikushme në punën e tëne, përshka që shumica tjesht nuk e shohen. Edhe thjesht që është edhe një mënyrë e mirë unë mendoj për me imbajt për gjeshëm ta persona që kanë pozita zyrtare dhe e kanë për detyr ligjore me imbrojt për shambull pacientat. Një aspekt tjetër për shambull që a duhet me rama shumë pa ose kush duhet me rama shumë pa në kua dërtrieteve tona feministe janë ekonomistët feministe. Gjatë këti diskutimi më mëra ndërmend për shambull është Dita Dobranje, Dona Krasniqi, dhe më tonë jam vëtëm dy që unë imja, që më karon dështëta me bisedu me to ose dhe me intervistu për pun, që të flasin direkt me modele ekonomike. Të regojnë për shambull konkretisht prej perspektives ekspertës, se qësh i ka afektu gratë, ose cilat janë mënyrat për rrimë këmbje, që në kanë mërzit pa këtë fjallë, një parti politike që e kanë pas slogan, po për e shra një farë potenciali pikrisht të këto grupet grave, ekspertet, fushave, qofë në për institucionin, qofë shëshni civile, ndështëta me nëndihmu edhe neve për me e pa, ndështëta mënyrë ma shprezanse realitetin e grupeve të grave në Kosovë dhe në Shqipni. Për mes ekonomisteve feministe, ndështëta na mundem edhe ma shumë e që të pandhunën ekonomike. Dhuna ekonomike dhe psikologjike edhe pse njën me kodin penal nuk njën prej zyrtarve drejtësisë. Shumica pritën e shpesh ankohen që na nuk po dim as çka është. E në fakt, kreqa ta du të me bo, është me fol me gratë, qofënë me gratë në strehimore, ato i tregojnë konkretisht se qysh ato i ka afektu dhuna ekonomike dhe një definicion del prej se cilës grundështa. Unë në fakt, këtu e shra atë potencialin, tjeshtë të e zgjeru pak ma shumë rjetin tonë dhe të e përqafun dështa pak ma gjërësisht këtë konceptin e motërzimit, mi e angazhu sidomos gratë në për institucione dhe gratë ekspertit fushave, që me mujtë ndështa mi aletsu dhe një atjetë respunën se kjo punë që na po e bojmë është shumë konsumuse, është shumë e fështirë, po unë fakt këtu e shë potencialin me kërku politikat, mirë fillat, integrimi gjinor në për institucione, qovë shëndetësi, në qovë sistemi në drejtësis kuda, me kërku bugjetim gjinor, plane konkrete, se qysh kanë përfshi për shambull, shërbimet e caktume për grupe caktume me bugjete, lokali ose qëndrore. Në fakt, s'pëdim, dështë apëse sot dhe kom edhe fest ose vena, po e shoni fa shpreze në këtë aspektin e grupeve të grave, që profesioniste që në aspektin e grave që prejkem prej një aspektis. Në fakt, sfida tona janë prapërsisht në gjashme, po dikush e ka ma shtirë definitivisht.
Okay. A ndoshta po vazhdoj unë Gresa, meq a pyetja ishte, më në është një prej këtyne pyetjeve që na në këtu qoqe tona të aktivisteve e kemi bo gëgja shpesh dhe jemi të e diskutu po them gëgja shumë ata se qka pas COVID-it. A na jemi të bindu na që me këtu struktura nuk është që mujna me pas na i progresu, me pas na i po themi rrimë këmbje nga kjo situatë në të cilën gjendemi, nëse vish mundohemi me ju adaptu edhe mu integru brenda, soaj pa pas mëra pa një politikë feministe brenda dhe jashtë institucioneve dhe një agent feministe që kërkan ndryshime për mbajtësore. Gjithsesi, na konsiderojmë që ndoshta këto tronditjet e mëdha zakonisht janë edhe një farë mundësie për me reflektu edhe për me guxu me mendu ndryshe dhe me dashme ndryshu realitetin ton edhe realitetin e të tjerëve. E këtu e shohim për mendimin tim, të gjitha shpresat po them janë tek ato aktiviste, gra, edhe burra që abonohen në lëvizjen feministe ose në mendimet feministe, që shna e shohim ndryshimin, që shna e shohim progresin, edhe që është një progres i cili e she, ose e merë parasysh për bojën e gjithës e cilit edhe nevojën e gjithës e cilit e gjithës e cilis, edhe e shëndran këta në një fatë force, po them ndryshuse edhe progresive. E këta, mendoj që kjo është një diskutim, një rrasë si mundet më mëri, përshka se ne e kemi shumë qartë se qëfar bote dojmë edhe qëka dojmë pas COVID-it, po një gjatë që është shumë e rëndësishme për mundu diskutu sot, mendoj sot në kushtet në të cilat jemi aktualisht, është ajo se si mundet më mëri kjo gjatë. E kjo gjanë mendoj që mbrihet me shumë punë. Mendoj që deri sot kemi mjaftu shumë ide, kemi mjaftu shumë teori, ku mundim me u bazu edhe me marë si një piknisje të angazhimit tonë, po ajo se qka është e nevojshme realisht sot, është organizimi. Unë e shohë sot që ne flasim në mënyrë sporadike dhe në një mënyrë kështu shumë të copëzume qosh më qosh, në ato se si e shohim të ardhmen, po shumë vështirë mundim me dashtë me u organizu. E ana ka tregu edhe kalumja dhe se cila nështë po them beteje fitu me qofte grave, qofte e të drejtave të punëtorve, që vis me organizim mundet me ndryshu situata. E kjo organizim nafton që konceptet teorike të cilat vese mendoj që i kemi mësu e stërmësu prej shoqeve tona feministe dhe të ricienteve që vese ne i kanë qenë rrugën deri tash, me i vendos në praktik. A qka i bjen kjo është për mu, sot është rëndësishme që solidariteti, më tërzimi përveç që të qenë unë disa koncepte që janë gëgja kështu tinglojnë bukër për veshin me qenë dhe një praks, një përvoj që na e bojmë të jetushme dhe diçka që na angazhojmë i praktikisht për me mri. E kjo mrihet vis të solidarizu me ata që e kemi, po themi, këshin e parë ose këshikën e parë me cilët ndosë në solidarizu. Për mu, një që është shumë shqetsuse edhe që mendoj që është kruciale për mu diskutu në lëvizjen feministe, qoftë në Kosovë, qoftë për tej, është solidariteti me ata që e kemi mëso afër tij. Do të thonë, solidariteti me ata me të cilin i ndajmë karakteristikat më të ngjashme. Për shkak që shpesh e shet që aty është problemi kyç, sepse mendoj se kapitalizmi dhe mendësia patriarkale e përzir me këtë provincializmin që e kemi në rajon edhe në kontekstin ton lokal, e bën të pamundun me u solidarizu me tant, me tonat edhe me ato që realisht ka nevojë. E për mu është shumë e rëndësishme që këto dije që i kemi, unë besoj shumë në dije që i kemi na si feministe, edhe që na i kanë, e kemi trashëgu prej po themi teoricienteve dhe atyne që kam punu të këshëm shumë para nesh, me qitë në praktik. Po e përsëris, për mu, edhe po flasë edhe në emër të kolektivit për mendim dhe veprim feminist që tenton me pas një farë me trajtu teorinë dhe praktikën si të pandashme për njona tjetërës, na vynë duke shumë a shumë mobilizim. Solidariteti për cilën foli gjeni ma herët dhe që mboni shumë për shtypje, mendoj para atakimit, dhe që përmënoj në e tregoj një farë solidariteti gjatë procesit dhe gjatë arritjes së këtyne fitoreve tona të vogla të mëdha që i kemi, janë ato për çka na duhet me luftu. Edhe në këtë linjë, mendoj që
Krej kjo solidaritet më rrjet kur na dalim për zonës të ontratis, kur na dalim edhe ndeshimi me ato qka nështë edhe nuk na bojnë në një fër të rahat, edhe që tentojmë me punu me tjerat që nështë asindojnë karakteristikat edhe mendimet tonat njëta, për një kauz që na e konsiderojmë që e kemi të përbashkët. Edhe besoj që në këtë linjë aktivistët feministe që aktualisht janë të punu dhe besoj që ajo se çka po bëhet për momentin në Kosovë, po edhe në Shqipëri, është edhe një mesazh që po, solidariteti është i mundshëm, po na vin komunikim. E ai komunikim nuk bëhet duke e izoluar ndoshta vetëm ose duke e pa një lëvizje që është atje larg dhe do të më u pa dhe më u perceptu si diçka e largët. E për neve është kjo, në solidariteti është kur ne komunikojmë, kur na ndërtojmë ura, si që e diskutojmë shpesh me Ingresën edhe me Lirin, edhe kur na e shohim se sa të ngjashme jemi edhe i përçafojmë ato ndryshimet që i kemi, edhe punojmë bashkë me njëna tjetën për me mirë ndryshimet. Ndryshimet asesi nuk mrijen vetë, edhe këto besoj e kemi shumë qartë, nuk ka një luftë, një betejë që u fitu të qenë një person vetë. Është veç kjo, po themi, tendenca kapitaliste edhe për me e ngrit individin mbi masën edhe me e bërë shumë atë rëndësishmë se sa kolektivja. Po për neve është shumë rëndësishme që kolektivja me dominu edhe ajo na me e përjetu vetën si diçka një organizimi më të madh që është më i madh se sa ne edhe që është për ne. Veç kështu më rrjet progresi edhe këtu unë e them sinqerisht e shoh shpresën e vetme vetëm në lëvizjen feministe që po tentojnë, është shumë e vështirë, unë jam duke, në jemi tu e pa që është shumë e vështirë me e praktiku solidaritetin, por nuk është i pamundur lyp sfid, lyp medal për te, nështëta me thonë, karikës tonë, shpisë tonë, medal në rrugë, edhe me pa që atë është aktivizmi. Nuk mundemi me folë për lëvizjet ose për këto organizimet si organizimi ose si përpjekje të përveçme her atje her këtu, apo janë pjesë e një diçkaje që është më e madhe dhe që po të tentojnë me na pështu krejt neve. Mendoj që kjo është nështë ajo që ka unë jëmë të tuk e vrejt në lëvizjen tonë dhe në ato asë që ka jemi të bo bashkë me juve si shoqe në Shqipëni, e që po na të regojnë që na duhet solidaritet me njëna tjetërën, solidariteti është në rrugë, është në praktikë, edhe teoria vish nga të regon ato se qka nga e bojnë. Vish mundet një me qenë një interpretim e asaj se qka nga realisht e bojnë në baza ditore. Që që për mu kërë solidariteti, unë gjatë saj për ju dhe sa kemi punu, po them intenzivisht, më shumë se sa intenzivisht për me shënu të të marsin, e kemi pa se nga ka një herë solidaritet është edhe kur shokun edhe shosjen nuk e lem vetë. Po e thojmë kështu shumë herë, nështa edhe markerin e fundit, ose ato shkallavinat e fundit që mesin në tokë, ose ato ku punojmë, mësë me kry vetë. Qa është solidariteti që nuk është punë e kanëshme me u bo, me fshi, ose me shpërla, po është aja që është na e manifestojmë dashnin edhe atë ndjenjen që e kemi, që një ndjenjë e kujdesit ndaj tjetrit, e që është kruciale për me mërina dyqka. Gjithsesi, kjo është, mendoj, diçka që veç feminizmi është të na e ofru për momentin, edhe nëse na veç jemi në qëto linja, duke qenë të ndryshme, nuk pretendon në revizja feministe që të qenë një solidar, do të me qenë të gjithë në të njëjtat linja, në të njëjtat qëndrime ose edhe identitete, po thot që me te kalu vetën është e mundshme, edhe do është kushti kryesor për me mërri një ndryshim. Kjo është. Faleminderit. Faleminderit shumë Liridona për këto fjalë të mençura dhe veçanërisht motivuese, që kam përshtypjen i bashkëndajmë dhe i bashkëndjejmë të gjitha që jemi këtu. Dhe e kemi parë në përditshmërinë tonë gjatë aktivizmit, gjatë përpjekjes për të ndryshuar shoqërinë nga një perspektivë progresiste feministe deri më tash, se si feminizmi është në fakt ura e vetme lidhse drejt njëra tjetrës dhe njëri tjetrit. Pavarësisht nëse ne ndodhemi në Ballkan dhe flasim të njëjtën gjuhë, apo nëse flasim gjuhë të tjera dhe i përkasim kompësive të tjera, apo nëse përkasim në
grupe apo komunitete të ndryshme. Feminizmi është kjo ur lidhse kundër feminizmi është kjo ur lidhse në një botë që derim tani ka pretenduar të ngadhnjej në përmjet ndarjes, urejtjes dhe shtypjes. Feminizmi i thyen muret nacionalist, se feminizmi i thyen muret e frikës, dhe feminizmi na mëson se si të bashkjetojmë në harmoni, në mënyrë të barabartë, të drejtë, dhe duke e njohur të ndryshmen e secilës dhe të secilit prej nesh. Do doja dia nëse Alicia ka diçka për të shtuar? Yeah, I just have a few closing thoughts. I mean, I really liked what Liridona was saying, and I think like she brings up a really good point about solidarity. And I think what we have to understand is that like under capitalism, and especially under neoliberal forms of capitalism, we see solidarity being appropriated and used in different ways. So Liridona was talking about the importance of actually practicing solidarity, not just saying we're going to practice solidarity. But I also wanted to point out the interesting ways in which like corporations and companies, at least in the United States, co-opt the language of solidarity in ways that actually don't further solidarity as a practice. So for example, in the United States, we have a lot of corporations after the Black Lives Matter movement broke out, kind of posting either black squares on their Instagram or posting Black Lives Matter. But then when you look at the inner workings of the profits of these companies, of how these companies are making money, you see they're exploiting primarily women of color around the world, while at the same time posting on their Facebook, Black Lives Matter or whatever, posting something to celebrate women or these kinds of things. So we see again, this disconnect, like Liridona was saying, between the practice of solidarity and this kind of performative solidarity that we see, especially on social media. So I wanted to point that out because I think it's often easy to confuse that as an act of solidarity. And I totally agree that solidarity is a hard and difficult process. It's at one time acknowledging that you have similar oppressions. For example, like Stipe mentioned, economic violence is a reality for women around the world, regardless of ethnicity and race, although some women experience it in different ways and some women have different levels of experiencing it. So I think that's really where it becomes hard in forging this feminist solidarity, is recognizing that we have similarities in the ways we're oppressed, but there's also differences and there's also inequalities within our communities. Even for me, coming from the Black community, we have to have these talks about feminism. We have to have these talks about countering homophobia and transphobia in our own communities. So I think also practicing solidarity requires us to recognize that there are so many different levels to this. Like Black women are oppressed oftentimes in our communities and also from other communities. Black transgender women experience an extreme amount of violence in society, much more than cisgender Black women. So but I'm also hopeful. I think we do have the potential to build solidarity. We just need to be able to be self-reflective. We need to be able to look into our communities and see the ways that we've hurt others, whether intentionally or unintentionally. Because a lot of times we perpetuate discrimination and we don't even realize it. We don't realize the violence that we're causing. And so being self-reflective and thinking about the ways that you were raised and the ideas that you were raised with is also a really important part in practicing solidarity. That's my closing words. Thank you, Alicia. Mendoj se ku ka rezistencë ka shpresë, dhe për aq kohë sa ne punojmë në mënyrë sistematike çdo ditë në terren, në tryeza të këtilla,
duke e analizuar realitetin në të cilin përkasim dhe duke tentuar që të dalim për te teorisë, duke bërë sikur se përmendi dhe Liridona më herët një praksis, pra duke integruar feminizmin në jetën tonë të përditshme, ne mundemi vetëm që të ecim përpara dhe në fakt ky ndryshim rrënjësor për cilin flasim, të cilin e dëshirojmë, për cilin punojmë, nuk është në fakt një destinacion që do të arrijmë dikur në kohë, pra dhe do të mbërrim aty. Është një proces. Ky ndryshim ka nisur që në çastin kur secila prej nesh në mënyrë kolektive dhe duke bashkëpunuar, fal motorizimit dhe fal të gjithë urave që feminizmi shtron për ne, e ka refuzuar dhunën sistemike dhe patriarkale dhe ka zgjedhur që të ngrejë zërin dhe të vazhdoj të punoj për ta kontekstualizuar më tej këtë proces dhe për ta quar atë çdo ditë e më shumë nga një hap përpara, me hapa të vegjël të mëdhenj. Unë do doja t'ju falenderoja të gjithave për këtë bisedë të frytshme dhe më së nevojshme sonte. Faleminderit Alicia, faleminderit Jenny, faleminderit Liridona, faleminderit Shipe. Në emër të shotës, do doja që përpara se ta mbyllja bisedën, do doja fjalën t'i kaloja shoqes dhe njëkohësisht koleges time, Liris. Besoj do takohemi sërish në tryeza të ngjashme me shpresë fizikisht dhe jo vetëm në botën virtuale, sikurse na ka detyruar COVID-19 tashmë prej një viti. Faleminderit, gjithnjë në solidaritet. Faleminderit Gresa dhe ju falenderoj posaçërisht të gjithave për thellimin bujar në teori dhe bisedën e sotme, po aq sa nismat e veprimtarisë që kryeni në përditshmëri, jo të lehta, vlen për ta thënë. Ishte rëndësishme që planshtrirja që kemi për qëllim në feminizmin ton gjithëpërfshirës, të përcillej pikërisht edhe këtë 8 mars të pazakont në kushtet e një pandemie që na ka kapluar. Historia ka treguar se emancipimi në fakt është vërtet i ngadalt, sidomos në procesa ma jo i pamundur. Gjitha krizat e shkuara dhe aktuale kanë vënë pas se pesha lehtësohet në organizim me solidaritet, me ndikthjellësi dhe të gatshme për ta marrë në sy historinë që ende po shkruhet. Ju falenderoj edhe një herë të gjithave dhe shihemi në nismat e ardhshme. Dhe faleminderit të gjithëve dhe të gjithave që kanë qenë duke na ndjekur gjatë këtyre çasteve drejt për së drejti në Facebook. Miru ta kofshim.